Një vjehër si Remzia Osmani, ja dhuratat luksoze që i bëri së fundmi nuses së djalit. Marrëdhënia e ngrohtë mes Remzia Osmanit dhe rejes së saj Gëzimes është rikthyer në vëmendje pas një gjesti të veçantë. Gëzimja publikoi në rrjetet sociale se Remzia e kishte surprizuar me 2 dhurata luksoze, një iPhone të ri dhe një makinë portokall që e priste në obor. Ajo u shpreh se vjehra i mendon gjërat deri në detaje, duke treguar edhe një herë lidhjen e fortë dhe bujarinë që Remzia ka shfaqur shpesh ndaj saj. Ky veprim u pret me shumë komente pozitive nga ndjekësit, shumë prej tyre i vlerësuan harmoninë familjare që dyshja shfaqin publikisht. Remzia dhe Gëzimja shpesh publikojnë momente të përbashkëta, duke dëshmuar marrëdhënie të sinqertë e respektuese. Kjo surpriza e fundit vetëm sa e forcoi këtë imazh të tyre. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.